Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar për gazetën austriake Die Press se nuk do të ketë këmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë dhe nuk do të ketë as Shqipëri të Madhe. Ai ka përsëritur se Serbia po shfaqen tendencë për të zvaritur procesin, mirëpo sipas tij zbatimi i marrëveshjes nuk ka alternativë. Marrëveshja e arritur për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi është bërë pas një konflikti 100 vjeçar, ka thënë Thaçi. Ai e shprehur se Kosova dhe Serbia kanë lënë prapa të kaluarën dhe tani kanë bërë një agjend që i shërben të ardhmes, jo vetëm për të dy vendet, por edhe për të gjithë rajonin. Sipas tij, marrëveshja gjithashtu është në shërbim të serbëve që jetojnë në veri të Kosovës, të cilët tani kanë filluar t'i kthejnë normalitetit. Thaçi tha se marrëveshja e 19 prillit nuk është fundi por fillimi i një procesi të gjatë, duke paralajmëruar se në tetor gjithçka do të jetë gati për zgjedhjet e lira lokale në veri.